Për të tretin vit radhazi në Lushnjë u zhvillua festivali Kabaja Myzeqare, ku grupet pjesëmarrëse kënduan në krutje. Trashëgimi i këtyre traditave mbetet si misioni kryesor i këtyre artistëve, të cilët interpretojnë prej vitesh në skenat brenda dhe jashtë vendit. Fredi dhe Aleksandër Mjeshtri nga Dëshirani i Elbasanit tregojnë se instrumentin e klarinetës e kanë të trashëguar që nga gjyshrit dhe po mësojnë të rinjve, siç është Aleksandri 16 vjeç. Ne mundohemi gjithmonë si ta trashëgojmë tek fëmijët tan, po nuk ka dhe shumë rini që ta ndjekin. Ju vetë e keni trashëguar? Unë e kam nga babai. Vazhdoj vetë dhe ja kam trashëguar djalin. Çka kënaqësi e ti kur ti me djalin luan klarinet? Nuk ka kënaqësi më të madhe. Aty është e gjithë bota. Fillova që i vogël me instrument tjetër, me violinën. Fillova diku nga mosha 4 deri në 6 vjeç. Pastaj kisha dëshirë të vazhdoja klarinetën. Trashëgimi nga gjyshi, nga babi dhe erdha vetë pastaj. Sako Murati, 70 vjeçari që ka nisur të kërcej valle muzikare që në moshën 7 vjeçare, tregon se vallet e muzikës janë vlerë madhe. Grupi Vallet Feshegamit, që drejtoj una, kemi zbëdur vallën e Lulës, vallën e Leprit, vallën e Zemës Njallës i Zuri Venta, po gjithmonë vallëja Burrë dhe e madhja vallë dyshe Myzeqare, që e kemi lënë dhe brezët të rinj, kam qunin, ka tre quna, ja kam lënë dhe atyre vallën dyshe Myzeqare. Klarinetisti më i mirë që trashëgon traditën u shpall Aleksandër Mjeshtri. Çmimin e karrierës e mori Behar Hoxha, ndërsa klarinetisti më i mirë i Kabas u shpall Alfred Avrami.